Përshëndetje, dashur miq të rubrikës së Anilas. Rikthehem tash me një temë delikate. Në fakt flasim për fëmijët, për moshat 4 deri në 5 vjeçare, ato fëmijë që sapo kanë filluar të hedhin habat në një jetë të shëndetshme. Por çfarë ndodh me to? Faktet janë shokuese. Fëmijët e moshave 4-5 vjeçare janë ato që kanë një rritje në numër të mbipeshës dhe obezitetit, sepse ndodh kjo gjë. Rikthehem më herë pas një periudhe shumë të vështirë për fëmijët. Deri në moshën 3 vjeçare, ato janë përballur me dhimbje dhe problemet që kanë pasur me daljen e dhëmbëve, diare, mos përfitojnë në mënyrë të ushqimit dhe shumë probleme të tjera. Dhe nënat për të qenë pak më të qeta, për të plotësuar ndoshta tekat e fëmijëve, për të lënë ata më të qetë, për të pasur mundësi ndoshta për të qenë më të sigurta dhe më të qeta, përpiqen të plotësojnë tekat e fëmijëve. Dhe cilat janë tekat e fëmijëve? Ata preferojnë shumë ushqimet me karbohidrate, ushqimet kryesisht me karbohidrate, që vijnë nga dritëra të përpunuar, të rafinuar dhe të procesuar. Dhe në fund fare e konvertuar në obezitet e mbipesh, kjo do të ishte një vlerë e tmerrshme për këtë fëmijë. Pra që do thotë fëmijët marrin vlera kalorike dhe jo vlera ushqyese. Dhe shumë shpesh ne ndeshemi me deficiencat dhe jashtëzakonshme të këto fëmijë të moshave 4 dhe 5 vjeçare të vitaminave dhe mineraleve të cilat janë esenciale për jetën e tyre. Çfarë duhet të bëjmë? Si mund të nxjerrim këta fëmijë nga kjo situatë dhe çfarë duhet të bëjnë nënat për të qenë ndryshe dhe për të vepruar ndryshe me këta fëmijë? Fillimisht duhet të jenë shumë të kujdesshme, pasi një fëmijë në moshën 4-5 vjeçare nuk mund të futet në një dietë të re. Absolutisht jo, por në një regjim ushqimor të kujdesshëm dhe të mirë detajuar do të ishte një zgjidhje ideale për këta fëmijë të kësaj moshe. Dhe gjëja e parë që duhet të bëjmë do të ishte zëvendësimi produkteve integrale me zëvendësimi produkteve të procesuara me produkte integrale. Pra, nëse flasim për makaronat e bardha, duhet i zëvendësojmë me makarona integrale, orizin e bardhë të zëvendësojmë me oriz kamp. Por gjithashtu edhe tek buka le të jemi të përzihemi jo bukë të bardhë, jo panine, por të përzihemi me bukë integrale apo me fare, e cila do të jepë vlera ushqyese fëmijës. Pra, nëse në mëngjes ne vendosim të japim një panine me gjysë, me djathë, me kosë, me vezë, me avokado ndoshta, do të ishte shumë mirë që të ishte një bukë integrale, pasi do të merrnim vlera ushqyese shumë të mira. Hapi dytë, të zgjidhim yndyrnat. Të shmangim yndyrat kryesisht me origjinë shtazore, bëhet fjalë për gjalpin jo shumë, por të vendosim gjalp kikeriku, pra me origjinë bimore, gjalp yndyrat e shëndetshme, po gjithashtu dhe avokadon, i cili është një produkt shumë i mirë. Të vendosim në sallatra, ndoshta në copën e bukës së bashkë me pezën, do të ishte përsëri një zgjedhje fantastike. Fruta duhet këshillohen të konsumohen sa më shumë. Një tasë me copa frutash do të ishte shumë e mirë për t'ju këshilluar këtyre fëmijëve. Shumë shpesh kemi parë në internet pjata shumë të këndshme dhe shumë të bukura me figura të ndryshme të bëra nga ushqimet, pra me fruta dhe me perime, kanë bërë personazhe të ndryshme shumë interesante për këta fëmijë në pjata të vizatuar me ushqimet. Pra lidhni marrin fëmijët me copa specash, domatesh, me fruta të ndryshme të formojnë fytyra të ndryshme me sy, me vetëlla, me qepik. Kjo do të ndihmonte ata fëmijë që të ishin kreativ, por gjithashtu të haronin dhe mos të kishin mendin në atë çfarë dhe të shikonin ushqimin si një mik për ta, dhe jo si një armik. Jemi të sinqertë, në fakt fëmijët jo vetëm të moshës 4-5 vjeçare, por ato më të rritur janë shumë të sikletshëm kur i flitet për perimet. Nuk i konsumojnë shumë brokullin, rilakrën, specin, nuk është se i pëlqen shijet e tyre dhe është shumë e vështirë për t'i futur në dietën e tyre. Fillimisht mund t'i fillojnë në formën e pureve, nëna, duke u munduar t'ia kamuflojnë ushqimin nëse ata nuk i konsumojnë këtë. Për shembull, nëse bëni një makaron dhe doni t'ia bëni me brokoli, atëherë mund të bëni një salcë me brokolin, që kanë një mirësi për makaronin, dhe në këtë mënyrë fëmia do t'i detyrohet që ta konsumojë brokolin. Apo një në mënyra të tjera të ndryshme që do të ishin shumë interesante në supra të ndryshme, mund të ishin shumë interesante për t'ia dhënë fëmijës tuaj. Dhe mos harroni, aktiviteti fizik është shumë e rëndësishëm. Çfarë mund të bëjë një fëmijë 4-5 vjeçar? Mund të shkojë tek lodra, aty ku ai mund të gjejë shoqëri dhe mund të lozi, të hidhe në përsosa të ndryshme, të vrapojë, të jetë në prezencë me shokët dhe me miqtë në mënyrë që aktiviteti fizik i tij të jetë më i vazhduar. Pra, jo një fëmijë që do rinte me orë të tëra përpara kompjuterit, përpara laptopit, përpara televizorit, por një fëmijë që do të ishte aktiv. Aktiviteti do të ndihmonte shumë mirë këta fëmijë për të tretur ushqimin që konsumojnë, por gjithashtu edhe për të mësuar me aktivitetin fizik, për të mësuar se e rëndësishëm është që personi dhe fëmia duhet të lëvizin sa më shumë. Vetëm në këtë mënyrë ne mund të mposhtim obezitetin dhe mbipeshën, aq më tepër tek fëmijët që janë e ardhur me këtë vendi dhe gjithashtu duhet të kenë
një edukim shumë të mirë që në të moshë për të pasur një jetë të shëndetshme në të ardhmen. Faleminderit për vëmendjen, ju shihemi në fundatën tjetër të radhës.